Thot, selam aleikum, nëse muslimani vdes duke pi alkohol dhe vdes në atë gjendje të devur, a lahet, a qefinose dhe a i falet namazi gjenazës? Subhanallah, besimtarit duhet kujdeset maksimalisht kujdeset që mos të anëzene vdekje me dhe një gjithë të ndaluar, me një sen që i dronë Allahun, me një sen që është haram dhe ndaluar. Kongresi ose në pyqen, alkoholi. Andaj besimtarit duhet kujdeset maksimalisht. Çdo qas dhe moment të dogarit vetëm se është jafur vdekjes. Edhe që nën kupton, është ma lërbamas, është ma i vedisuar, andaj edhe ka frikë në kësi momente. Andaj është një fjalë që egziston tek Ibn Kethiri, Allah i më shëroft, kema të ishune të mutun, o kema të mutune të baathun. Ashtu sikur që e tërëne, keni për të vdekur, dhe ashtu sikur që do të vdesni, keni për të rëngjar për Allah. Nëse e tërën, në frimën islame, në porosit e Kur'anit dhe hadithit profetik, Allah nuk ka për të bërë padresi. Do të amërë shpirtin dhe do të vdesesh në porosit Allah. Jeton gjithmonë me namaz, jeton gjithmonë me abdes, duke lexuar Kur'an, duke bërë dhikr, duke bërë istighfar, duke bërë vepra të mira që i kënaqin Allahu xhaleshanu, duke respektuar nanën dhe babën. Edhe Allah nuk bën padresi, dhe kundërta, nëse gjithmonë ke jetën në punë të këqija, me vepra të këqija, me gjithë të cëtë Allah nuk është i kënaqur, ka gjasa të mëdhaja dhe frikë se mund të zënë përfundimin këse. Po ja që ndonë dhe njerë, ka nëzënë vdekja dhe ke kapia e kohëll, si të veprojme këtë njerës. Ka nërë disa hadithet të frikshme nga goja Rasulullah a.s. sa e cili vdek duke pia e kohëll dhe jo i penduar, është frikësim për ata njerës. Mirë po, ne nuk këngullin edhe nuk e bojnë të prejnë një qështë sa e njëri cili ndronje duke pja alkohol, nuk duhet i falë namazi, apo nuk duhet të qefenoset, apo nuk duhet të ladhë shumëral. Jo, i thejme, mëkati nuk e nëzirë njëri ju nga feja. Mëkati nuk e nëzirë njëri ju nga feja. Po shpresojme që inshallah, këj person është penduar. Këtë njëri, ja falë me gjenazën e lajmë dhe qifënosmi dhe vorosmi të këbesimtarë. I po, kemi një dost frigës këta njërës. Sa është një hadithi të shtushë një pengamet arësan ku thotë, ju baathu ala mamata alejë, rinjallat o robin e ditë dhe gjykimet, si pas vdekës e ka pas. Nëse ka ndurejit duke bo namaz sejtë, dhe për Allah duke bo sejtë dhe duke falë namazë. Nëse ka ndru jetë duke lexuar Kur'an, delë për Allahu duke lexuar Kur'an. Nëse ka ndru jetë duke ba haqen, ma ta petkat e ihramit, duke thënë Allahume lebejk, Allahume lebejk, duke ba telbi Allah, delë për Allahu duke ba telbi Allah. Nëse ka ndru jetë duke ra dëshmor, gjaku i ti do delë për Allah, misk varon, edhe Allahume në rrët e kundër ta, nëse ndru jetë duke pjerë kohën, delë për Allah duke pjerë kohëllë. Nësa në rënje duke bazina, Allahu në arrujtë, delë për Allah të rënjallë duke bazina. Êshtë një hadith, edhe është i frikshëm, ku thopë nga meri a.s. Mu dëmiru lëkhamër, ka i badet e lëvëthan, ajë cilë është i mbarëm nga alkoholi, që gjithmon për alkoholi, që qëtë në gjuhën ton alkoholiqari, edhe vdes duke pjerkon, dhe gjithmon ka pjerkon, karqenin varë, këj njëra si kur se ta adhuron Putin, ta adhuron statuin, o, Allah i naruj, kjo se rezikshëm, kjo është vërtit e të mërshëm. Mirë po, inshallah, Allah në gjelashar në e përfshim me falin dhe rahmetin e vetë, atëra e thojme edhe një përgjinoj se pyqës, këj njëri falin, qefinosa dhe varosa, edhe pse mundet, është e drejta e emirit, sultanit, kryetarit të musliman dhe natë vend, apo liderit fetar, qoftë muftiu që mos t'ja fali namazit, që mja ba me dje se si loj edukimi dhe qërtimi sa ata njerës të cilët i nëzëm vdekja në kësi raste, të kanë frikë,
se nuk mund, ka shansa që nuk ja bajmë këtë ndërë të fundit që është falje namazit, gjenazës, qefinosja edhe vërimit e varë muslimana. Andaj, pyetja do tjetë, nuk do tjetë vetëm se pyetja si të veprojmë, po do tjetë e udhës si të veprojmë, apo si të bajme që mos në zonë vdekja, në kësi rrasë dhe kësi gjendje të të mërshëm. Atëre, duesh, pendosh për Allah, gjërshamu. Të hapish një list të barë me sty dhe Allah, gjërshamu, o Zot, që nga sot e më tutje. Unë jam penduar sinqerisht një keqardhje për gabimet dhe gjuna që kam bërë karqeteja, o Zot. Pre sot unë e ma nuk do të pjerë kolë. Pre sot unë, nuk të dabaj këtë gjëtë e ligo, nuk të dabaj, po shka, do të falim namaz, do të përkushtojmë dhe tje, kjo do t'ishte përgjigje me madhe, përgjigje apo pyetje për ashtuar, se sa jetë që ka shpashtuar, dhe pse të thëmë dhe një për që të mund të rikthejmë, në këtyve, i për kjo falim namazin, e që firnos me i voros me të mëzëm, mirë po, është një dozë kogja e madhe frikës për këta njërës me pasforën përfëndim. Andaj, pejgamberi alisam një hadith ka thonë, inna me l'amalu bil khawatim, veprat shpërblejnë si pas fundit. Si pas përfundimin, si pas finishin. Ndohë që robe, në hadithet tjera, e ka bërë një sërët më të mirë të këti hadithet që e citova para juve, ndohë që robe, dhe pranë banë vepa të gjenetit, edhe një kra, për të futë për në gjenet, e ndronë në vendimin kaderi Allahu Gjashar, kjo njëri fillonë, me dëshirë në vetë të boje vepa tash të gjenimit, përkësia, edhe futëm në zjarë. Edhe ndollë që robi banë vepa të zjarëmit të gjenimit. Për patë për të futëm në zjarë të gjenimit, për një apla, për një, sasit të kraut. Ama kjo doket në synë në njerëzve, më pastaj, ndrohet, kaderi Allah. Edhe në përpëshmi me vullnetet njeriut, fillon me bërë vepa të gjenetit, vepa të mira, edhe Allah u javullos. Nuk i dhjetë fundit. Dole në për jetën e përdiqen, lunë futbal, 90 minuta, a? 90 minuta, 1-0, 2-0, edhe 10 minuta pa u përfundu, kur po, 2-1, 2-2, 3-2, nuk i dhjetë fundit, nuk i dhjetë finishit të fundit, a? Nuk i dhjetë, andaj robit të mëkon gjithë më vigilant kujdesëm se nuk i dhjetë, andaj njeri ju e ka si pas fundit, shpërblejt si pas fundit, Allah e dhe si që ka pas në zemën e re, edhe ja përfundon, edhe gjithë më ndohë spiritë Allah, o Zot, ma barrës të kam një përfundin të mirë, o Zot, ma barrës të kam vdekin faqevar, të kam vdekin me namaz, vdekin në pun që je i knaqër, o Zot, mos ma afro në vendet e këshia, e nëse rupi për tash, ka fri, edhe lërgohet, Allah i ka për t'ja marrë shpiritin në rastet dhe momentet më të mira që e knaqër Allah në gjërëshanu, edhe knaqër në gjithë tjertë, Allah i li, Mas a mim, também para fazer a nossa.